Vazhdimisht energjike, vuaj nga lodhja kronike, sepse sheqeri nuk përpunohet siç duhet nga mitokondria, pra mitokondria fillon e humbet funksionin e saj dhe rrjedhimisht personi ndihet vazhdimisht i lodhur. Dhe gjëja tjetër se dua ta theksoj dhe këtë, është që pijet energjike shplajnë nivelet e natriumit në trupin ton. Dhe natriumi janë disa pompa që neve që kemi studiuar mjekësi dhe nutricioni dim quhen ndryshe si pompa natrium kalium që janë përgjegjëse për zhvillimin për pjesën e trurit, nervave, muskujt e tjerë me radhë. Kur ato shpëlahen, kur largohen, normalisht zemra ka probleme, prandaj kur pim pije energjike kemi takikardi për shembull. Dhe muskujt nuk është që aktivizohen siç mendojmë ne që pim një pije energjike dhe po bëjmë tani disa pompa ose po shkojmë fitnes e marrim energji. Të gjithë këtë diversitet kimik ose diversitet të kimikateve të rrezikshme i merr mëlçia. Pra, aq më tepër që nivelet tona zakonisht të natriumit, pra për të rritur këtë energjinë tonë janë diku 4700 mg në ditë, nëpërmjet pijeve energjike, nëse ato kanë, se zakonisht nuk kanë, shkojnë diku 200 deri në 300 mg, që është sasi e frikshme e ulët. Kështu që unë u futa pak në disa detaje për të shpjeguar më mirë dhe për të kuptuar që energjinë nuk e merrni nga pijet energjike. Nga pijet energjike merrni një stimulues artificial i cili kryesisht ngarkon gjendrat adrenale, se ndoshta doktoresha këtu është më profesioniste për të folur. Po. Ashtu është, po. Është fakt që duken pije energjike që japin energji, por në anën tjetër fëmijët gjatë tan kohës kanë nevojë për me marrë ushqime tjera. Do të thonë, stimulohen pijet me sheqer, na dihet që sa më shumë që e stimulon sekretimin e insulinës, edhe nëse pacienti nuk ka diabet, sheqeri fshihet me njëherë, do të thonë nga gjaku, dhe kjo e shtin një farë cikli vicioz të sekretimit, sheqer, insulin, edhe nuk është jo e largët me kuptu edhe nga shoqëria kur rri me diken që s'munden pa ambëlsira ose s'munden pa një pije, sepse e kanë su organizmin me atë loj sheqeri, i cili është fakt që mas konsumimit për një kohë shumë të shkurt prap ka nevoj me marë ushime, sepse atë shpejt përthithet nga trakti trec edhe metabolizohet, pikrisht për shkak sekretimit madh të insulinës, sa vërtet ka nevoj. Prandaj duhet që gradualisht të ndërpren ose me njëherë, po shtirë është të ndërpren me njëherë dhe duhet punohet që këto gradualisht të shmangen dhe mos të mësohet organizime një stimulus ka që të madhë që vije shumë qasja është, do më thonë, shumë e lecë, janë të lira, fëmijët i blejnë, pa i ditë krejt këto probleme. Edhe kështu edhe trashen fëmijët. Do më thonë, gjatë tanë kohës janë në ndikimin e këtyre substancave, të cilat është fakt që me një farë forme e kryojnë varcin, njëjtë si kur edhe drogat. Do më thonë, nuk është reziku i malë si shoshtë si të drogat, po nuk munden pa ato ushqime, sepse e bombardojnë gjatë tanë kohës organizmin kryesisht me sheqerna. Pasa kohë në në kjenë dvarur, kur kryohet varësia? Po, kryohet me njëherë varësia, do më thonë, sepse aty ndikojnë shumë faktor, është shia e mirë, është edhe faktor psikologik, por edhe faktor të metabolik, sepse edhe e shiojnë, është sheqeri pastaj... Ma këto krejtësisht janë legale, krejtësisht janë normale të blihen, po sa të konsumohem, këto e kemi në dorëme. Unë mendoj që institucionet, ato që duhet avejnë ligjin, nuk jënë shumë të vedishme derin atë masë sa të dam i bëjnë. Ashtu si që përmenda Amerikën, kur ka, sepse ata kanë problem nacional me obezitetin, diku 44% e populatës është e pamundur të shikosh në rrugë të qytetit e Amerikës, obez ki vetëm një pak kilometra të cështë, më thonë, është, për ata është problem nacionale, të ne nuk është ashtu, po ne s'duhet të apresim një problem aqë të madhë për të ndryshu ligjet, nështë ato duhet inicohen nga prindrit, mësuesit, dhe të shkon deri tek vendimarësit, më thonë, qoftë si peticion, qoftë si ashtu si një debatit til, ku uftohen të gjithë vendimarësit nga shkolla, pastaj nga komuna, e deri te institucionet në atë larta për të ndryshu. Qoftë të indalojnë këto fast food e të afër shkollave, e para ndoshta ma e mira kishtë me qenë kjo, që mos të kënë qasis, sepse të ndohet fëmijë u kërëshe, edhe dyta të organizohen ushqimet në shkolla ndoshta,
me investime, sepse në qovë se prindrit nuk kanë ko, sepse është e pa mundur, diku shkon shumë herët. Në disa shkolla tash më ka dhe mensa. Po, është qëndrimi tërditur. Po, është qëndrushme. Po, është qëndrushme. Po, sigurisht. Sigurisht. Në këto raste ka raste kur nuk ushqejnë si duhet, nuk i marrin mjaftueshëm. Shumë e lehtë me kontrollu një shkollë nga një nutricionist që shkon rregullisht të bën inspektimin, se cili ushqim është servuar sot, sa kalori ka pas, se sa të kontrollosh çdo fëmijë, i cili mund të bullizohet, shoftë nga marrja ushqimit me vete ose... Doktoresh, çfarë rrezikojnë fëmijët që pinë pije të gazuara dhe sidomos ato... E cekën edhe ma hirët doktoreshat, ka shumë po, e kisha cek një shembul, një fëmi 14 vjeqar, e kem pas me probleme me rritje të enzimeve të melqis, ose të olete, me vlera shumë të larta. Jënë realizu të gjitha analizat laboratorit. A shpjego që ka është kjo? Po, është jënë enzime të melqis dhe rritja e melqis kur melqia ekspozohet nga ndonje faktor ose toksine dëmshme, ose faktor toksik. Dhe kem realizu të gjitha analizat të cilat ne i realizojmë për smundje infektive, kem realizu ehon e abdomenit, gjitha tjera, dhe në fund gjatë marrjes anamnezës, se në fillim kanë hezitu prindrit me tregu që fëmija i tyre merë gjatë ditës 10 deri në 12 pije energjike, mirë po me insistimin tonë, kur rezulduan të gjitha analizat laboratorike, do më thonë tjerat për smundje infektive që nuk na dërgojke në diagnoz, atëhere do më thonë e pam që fëmija ka buzume me pije energjike, që nënkupton ka pi shumë në ditës, ka pi shumë, 10 dherin 12. 10 dherin 12 kanache brenda ditës. Brenda ditës. Do më thonë që është për neve... Shqetësuse. E kanë ditë prindrit? E kanë ditë prindrit. E kanë ditë prindrit. Dhe e kanë leju? Realisht, përgjigje atyre ishte, nuk e kem ditë në fillim, kur e kem, nështëta nuk po di dhe, me të vërteta e kanë ditë ajo, mirë po, kur e shef minë që nuk është në gjendje shëndetësore të mirë. Sa është e shprehur kjo, sa pinë fëmijët tanë? Realisht, unë si pediatër mendoj që është shumë e shprehur. Dhe mendoj që për regulimin e kësaj qështje, duhet nga institucionet më të larta, të shtetit, do më thonë qofë se fëmija shkon për ta blerë në një market, duhet të ndalohet. Mendoj moshat pakten në moshën 18-vjeçare. Sa do mendoj fëmija kur e shej që reklamon në televizion? Të bëhem i kësho... Po, sinqert, a? Po, në emisionet fëmijë ato nuk reklamohen. Në qoftë se... Vetëm të fëmijët, në fakt. E lejojmë na një fëmijë që me pas dhe me mujt me ble sa i dëshiran, atëherë të e pas parasysh që dinamika jetës këtu të ne është shumë jeta dinamike dhe ndoshta fëmija nuk shëndron... Mund tjetë edhe nga një ditë për shembull e dëmshme për ndë një fëmijë? Mund tjetë. Mund tjetë. Mund tjetë. Mund tjetë. Varsisht si... Varsisht nga doza që merë, për arsye se që shqecekën edhe doktoreshat ma herët ka shkakton shumë problematika, do më thonë e sistemi nervor që ndrosh peshere kemi nona që vjenë edhe thotë, fëmija nuk mundet të fle. Do më thonë që shkakton pa gjumësi edhe të fëmija, se ka stimulus shumë të madhë dhe shpeshere thotë nuk është i koncentruar në shkollë. Atëre pytja e parë, e jona si pediatër është, që shushet fëmija, sa që ndranë në teknologjin, sa përdor aparatura, qëfar ushimi merë, qëfar pjev, konsumën edhe mendimi im si pediatër është fëmija të largohen nga pjet energjike, të largohen nga ushimet e pashëndetshme, të konsumojnë ujin, mendimi, rekomandimi jonë si pediatër, me qënë së është ma i shëndetshme, dhe... Oke, faleminderit shumë. Para se të transmitit, duha të lidi drejt për drejt nga shkupi Valbona Kadriun, dietologe. Mirë mbroma, Valbona, për shëndetje. Po flasim ne për në Kosovë, folem edhe për Shqipëri, po na intereson edhe për pjesën e shqiptarve të Macedonisë së Veriut. Kjo problematika e kequshqyerjes, sa është prezente tek ju atje? Ne, edhe